Deputeti nga rathët e vëmëro do PMNS, Dragan Kovacki, në komentin e ti për bartës i të listave të deputetëve të LSDM-s, thot se ata janë poshtërimi dignitetit të popullit Macedonas. Kovacki theksoi se si pas asaj që është publikuar në media, në nënkryetarja e LSDM-s, Sanja Lukarevska, do të jetë bartës e liste, e cila si që theksoi Kovacki, ka qenë e përfshirë drejt për drejt në të gjitha rathtit e popullit. Një person që nuk parandalon, gjithsisht ka qenë e zëshme në pjesën e vjedhjes dhe poshtrimit të Maqedonisë. Në periudhën e kaluar, të gjitha skandalet e dëshmuara nga publiku Maqedonas mund të lidhen drejt për drejt me personin e dytë të SDS-s. Ndërsa, sa i përket punësimit të agendit të PR të presidentit Stevo Pendarovski, Kovacki u shprej duke thënë se Pendarovski dhe Kovacevski janë përfaqësues, gjegjësisht janë bartësit kryesor të imoralitetit politik në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Kjo, pasi që siç tha ai, ata janë kapur në gënjeshtër, pasi që të dy kanë deklarata të ndryshme, duke theksuar se këtë po e bëjnë sepse të dy janë të vetëdijshëm, se është për vetësimi financave që nuk e shohim në transaksionet financiare të LSDM-s.